Dhe mbaj mend që kur e kam lezet makinë për herë të parë që kam ndihmu xhaxhait tim, nuk më është fikur më asnjëherë e dëshira për të marrë me makina. Interesant, pas ka nisur. Po unë kisha rreth 2 javë më herë që i kisha mësuar motorin, ta ngas motorin. Kur ta mendosh 9 vjeç është goxha kështu është shumë interesant. një ambicie shumë. Pas ka qenë dhe pasion i fshehur, por e pas ke sfidu vetën. Me siguri, me siguri. Faktet po tregojnë edhe koha po tregon që ashtu ka qenë. Pastaj me kalimin e kohës, domethënë mora patentën dhe vazhdova deri në një moment që e pash që ka gara. Po, kur fillove të merresh me gara? Në vitin 2019 jam marrë për herë të parë, domethënë nga filluar të merrem me gara profesioniste. Ka qenë gara e parë në cilën unë mora pjesë dhe ishte në Ferizaj, në Kosovë. Mbaj mend si një pikë